عزیز، هموطنان عزیز، دلیران کانون‌های شورشی، دوستان عزیز، گرد همایی سالانه Të nderuar miq, njësitë të rezistencës së tregutëzimshme, unë ju mirpres të gjithë në mbledhjen vjetore të rezistencës iraniane dhe i përshëndes bashkëtetarët e mi dhe miq të rezistencës iraniane në të gjithë botën. Në këtë samit, ne dëgjojmë zërat e popullit iranian, rebelët dhe protestuesit, si dhe mbrojtësit e liris, të cilët thonë se regjimi i mullahve është në një ngërç dhe po vërshon përmbysin e ti të afërt. Populli iranian dhe rezistenca e ti po përparojnë drejt fitores dhe përfundimisht do të ashqirojnë Iranin. Të nderuar bashkëdhetar, ne jemi në prag të përvjetorit të kryengritjes së popullit iranian më 21 korrik 1952, një kryengritje kundër shahut dhe diktaturës monarkike për të sjellë përsëri në pushtet udhëheqësin e madh nacionalist të Iranit Mohammad Mossadegh. Në të njëjtën ditë në vitin 1981, Masud Rajavi, udhëheqësi i rezistencës iraniane, njoftoi krijimin e Këshillit Kombëtar të Rezistencës Iranit kundër regjimit të Khomeini dhe fashizmit fetar. Të nderuar bashkëdhjetar, ne jemi duke qëndruar në një moment kryesor në histori kur gjithçka është e mundur dhe përmbysje të mëdha janë duke u bërë. Shoqëria jonë është rrethuar nga tirania fetare, virusi i koronës, uria, por ajo gjithashtu strehon brenda vetvetes kryengritje vulkanike. Rezistenca italiane kishte parashikuar dhe njoftuar më parë se si regjimi klerikal do të pastronte dhe eliminonte fraksionet e tij të brendshme në rrugën e tij për të forcuar pushtetin në fazën përfundimtare të sundimit të tij. E vërteta në këtë prognozë u vërtetua pas mashtrimit zgjedhor të regjimit, i cili shënoi humbjen dhe turpin më të madh në historinë e regjimit klerik. Në masën që mullahu Ahmad Alam Olhoda, përfaqësues i Kamenit dhe udhëheqësi i lutjes së premtes në Masha, tha qartë se ata që nuk votojnë ose hedhin vota të pavlefshme në mënyrë efektive, po votojnë për muhaxhidinët. Po, fashizmi fetar i mullahve zgjodhi ndihmësi masakrës së vitit 1988 për të forcuar sundimin dhe radhët e tyre të për të ruajtur pushtetin e tyre dhe për të parandaluar përmbysjen e tyre të pashmangshme përballë kryengritjeve. Gurë khod ra be dast khod kande ast va misr aqrabi ist ki dar muhasari atash. Por ta në fakt kanë ngërmuar varret e tyre. Ta janë si një akrep që godet vetë pasi rrethohet nga flakët. Vetë frika e regjimit nga kryengritjet dhe shkatrimi politik i udhëheqësit suprem mund të shpjegojë marrjen e rejit në detyrë. Dikush që për të cilin edhe Hussein Ali Montazeri, trashëgimtari i përmbysur Khomeinit, tha se kishte kryer krimet më të këqija në regjim dhe se emri i tij në të ardhmen do të renditej në mesin e kriminalve të historisë. Raisi ishte ndër autorët e masakrës së 30.000 të burgosurve politik në vitin 1988, 90% të cilve ishën të lidhur me PMOI-n dhe MEK-n. Para dhe pas kësaj, a ishte përfshirë në tortura dhe ekzekutimet e mira njerëzve të tjerë. Tani, le të shqyrtoj situatën aktuale të regjimit. Një ndihmës kryeson degën ekzekutive,
një gjelat dhe një torturues famkeq me emrin EGI kryeson degën e drejtësisë. Dhe një mulla gjaktar është në krye të gjithë regjimit. Në të vërtet, skuadra e kanibalve tani është e plot. Ky konfigurim është më sugjestionues dhe emblematik se sa mira shenja të tjera që dëshmojnë në fazën përfundimtare të përmbysjes së regjimit. Khamenei tashmë kishte pohuar se për të kapërcyer të gjitha vështirësitë e regjimit, ai ka nevojë për një qeveri të re Hezbollahi për të marrë detyrën. Tani, ai ka sjell një vrasës masiv, e cili është vetë në qendër të problemeve të regjimit. Regjimi i Velaje Faikut po hap një vrim më të thellë, një grop më të thellë. Ky mulla nuk i ngjan njerëzimit. Pamkeq si gjykatësi që merr jetën, Raisi është një robot në gjyqësorin e regjimit i programuar vetëm për të vrarë. Më parë, Khamenei kishte pranuar se për të shmangur luftimet në Teheran dhe në qytetet e tjera iraniane, regjimi duhet të zhvilloj luftra në Irak, Siri, Liban dhe Jemen. Por, ai u është drejtuar programeve përthamore dhe raketave dhe eksportit të terrorizmit në rajon. Por, Khamenei po shkel një rrugë. In rah që Khamenei miravat be Gurestan ast. Anë që të çon drejt e për drejt në Varreza. Vakonesh rejim be dorani ist ke ba se tahavvul bozurg. E gjithë kjo është reagimi i regjimit në një epoke të dalluar nga tre zhvillime të mëdha. Së pari, regjimi është politikisht dhe shoqërisht në një gjendje të jashtëzakonshme emergjence duke u ndeshur me kriza të shfrenuara. Së dyti, shoqëria iraniane ka hyrë në një fazë trazirash dhe kryengritjesh që nga dhjetori 2017. Dhe së treti, një rrjet mbar kombëtar është shfaqur i cili përbëhet nga rebel të guximshëm, vetmohues që mbajnë flakët e luftës së njësive të rezistencës kundër simboleve të fashizmit fetar. Prandaj, në epokën e re, armiqësia midis regjimit të Iran dhe shoqërisë do të intensifikohen më shumë se kur më parë. Ashtu si kurse shahu i rëzuar kërkoj shpalljen e ligjit ushtarak dhe emërimin e generalit ushtarak Azhari si kryeministër, por kjo gjë përfundoi me një rezultat kundër pritjeve të tij. Në këtë epokë, pseudo-zgjidhjet dhe alternativat e saj ose virtuale nuk duhet të kenë hapësirë kritike të nevojshme për të manovruar. Nocionet e rreme të moderimit dhe reformizmit do të humbin ngjyrën dhe e vetmja mundësi e shkëlqyer që mbetet do të jetë një revolucion dhe përmbysja e regjimit. Po, ka ardhur koha për përmbysje dhe ngritje të bataljoneve të ushtrisë çlirimtare, ashtu si kurse është premtuar në himnin kombëtar të Francës La Marseillaise dhe ishte e dukshme në luftën amerikane të pavarësisë. Po, e po e përsëris. Regjimi klerikal po shikon një ngërç që çon në përmbysje. Populli iranian dhe rezistenca po marshojnë drejt fitores dhe Irani do të jetë i lirë. Përballë fashizmit fetar, i cili kërkon një zgjidhje midis rojtarve të urryer dhe vrasësve masiv, populli iranian gjet përgjigjen dhe zgjidhjen e tij fitimtare
në një rezistencë liridashëse dhe në krijimin e një Irani të lirë. Po, e njëjta forcë dhe qëndrueshmëri që në udhëheqësen e Masud Rajavit ka ndihmuar këtë lëvizje të kaloj situatat më komplekse e vështërsitë më të rëndësishme në Iran khohat saht. Në këto 40 vjet do t'i sjell fitore dhe liri popullit ton. Masud Rahbar Mast, Firuzi az on Mast. Masud Rahbar Mast, Firuzi az on Mast. Për të arritur këto objektiv të lavdishëm, pasuria dhe mbështetja më e madhe e rezistencës iraniane janë masat të tërbura që nuk janë të kënaqur me asgjë më pak se sa përmbysja e këtij regjimi. Pasuria jonë është rebelimi dhe revolta e ushtrisë së të rinjve, që dole në rrugë në nëntor të vitit 2019. Dhe fuqia jonë vjen nga një rjetë në barkomtar i njësive të rezistencës, të cilët kam punuar pandërprer që gjithë ditve të vitit dhe në vitin 2020, ata dyfishuan numrin e aktiviteteve dhe operacioneve të tyre krahasuar me vitin e kaluar në mënyrë që të thyenin magjinë e shtypjes. Përshëndetje të gjithë atyre. Edhe pse pjesa e njerëzve tarë në borën e mullahëve nuk ka qenë asgjë tjetër për çmimeve të nuk ka parë asgjë tjetër përveç çmimeve të larta dhe urisë si dhe fshikullimit dhe ekzekutimeve, por në botën e rezistencës populli ynë ka mbështetjen e jo vetëm një apo dy apo tre, por 1000 ashrafëve ose 1000 bastioneve të ndezura të lirisë në Iran dhe në botë. Vadarin rujaruje tarihi. Në këtë përbalje historike me midis tiranis dhe liris, problemi i mullahve, si që kanë deklaruar vazhdimisht, është struktura e organizatave të PMOIs. Kjo është vetëm ajo që ata po përpiqeshin të bënin në masakrën e vitit 1988. Ata u përpoqën të zhduknin strukturën organizative të PMOIs në burgje dhe dhomat e torturave. Po, ne jemi një rezistencë e organizuar. Dhe kjo është ajo që i çmend mullahët. Kjo marrëdhëniet e forta ka ruajtur mujahedinin e popullit gjatë tyre dekadave dhe gjatë 14 viteve të këmëngulljes në kampin Ashraf dhe në kampin e Liris. Pas kryengritjes në dhjetor 2017, janar 2018 dhe përsëri, sërish pas kryengritjes në nëntorit të vitit 2019, lideri supremi mullave foli furishëm kundur PMOI si entiteti që drejton kryengritjet. Po, ishte në këto kryengritje që strategjia e PMOIs dhe njësitë e rezistencës u testuan në rrugët dhe vërtetësia e saj u provua. Dostan Aziz, të nderuar miq, në CRI-ja, gjatë 40 viteve të fundit është testuar shumë herë për lirinë, pavarësinë, qëndrueshmërinë dhe aftësinë e tij. Ka luajtur një rol unik në historinë bashkohore të Iranit dhe është alternativa e vlefshme për krijimin
e një republike demokratike. Në të RIA, si pas platformës e saj, pas përmbysjes regjimit të mullahve, do të dorëzoj pushtetin asambles kushtetuese dhe legislative për të fituar hartimin e kushtetutës së Republikës së Re. Vakti Khomeini, kur Khomeini po ekzekutonte gjeneratën e dashamirësve të panumër të lirisë dhe po zhdukte të gjitha grupet politike. Vakti që be nazar mi rësit që hame qiz tamum shode, dhe kur çdo gjë u duk se ishte zhdukur, Rezistenca Iraniane dhe Ushtria Nacional Shërimtare dolën si një forcë vendimtare, duke detyruar Khomeinin të pinte kupën helmues me tarë pushimit në Irak. Përndryshe, Khomeini synonte të arrinte Mesdheun dhe të pushtonte Jeruzalemin, si kurse dhe thadhe vetë, në përmjet Kerbalës. Ishte përsëri kjo rezistencë që shpëtoi botën nga kërcenimi i bombës atomike të regjimit. Sër të mos kishte bërë të paktën 120 seri zbulimesh rreth vendeve dhe aktiviteteve sekrete bërthamore të mullahëve, mullahët do ta kishin zhytur botën në një situatë të tmerrshme, duke fituar një armë bërthamore. Sërish, ishte rezistenca iraniane që 30 vjet më parë e bëri botën të vetëdijshme për kërcënimin domethënës të fundamentalizmit fetar të mishëruar nga regjimi i mullahëve dhe e paralandoi kundër hapjes së terrorizmit në të gjithë globin. Një shembull i kohëve të fundit i terrorizmit të regjimit ishte përpjekja për bombardimin e grumbullimit të Iranit të lirë në qershor të vitit 2018 në Villepinte avë Parisit. Një nga diplomatët që ishte pra regjimit, që ishte i regjimit, është dënuar me 20 vjet në Belgjik për këtë përpjekje terroriste. Nga ana tjetër, duke paraqitur realitetin e islamit si një fe e mirëfillt e mëshirës dhe e shërimit, PMMOI-a siguron një antitezë efektive kundër fundamentalizmit klerik dhe tiranisë fetare. Për këtë arsye, rezistenca italiane është përqendruar në solidaritetin e shiajtëve dhe sunitëve në Iran dhe në të gjithë linjën e mesme. Kjo lëvizje është pika përfundimtare e ndarjes fetare dhe diskriminimit dhe pika fillestare e vëllazërimit të feve dhe besimeve të ndryshme. Është shembulli i vetëm në të gjithë lindjen e mesme dhe vendet muslimane, ku një lëvizje muslimane e opozitës mund të mbroj parimin e ndarjes së fesë nga shteti. و باز این مقاومت ایران است که با یک طرح مشخص رزیستنس ایرانیانه از حق خود مختاری پرووی رزیستنس ایتالیانه است تحت ستم مضاعف در تو جیتا اتنیت مینوریتانه مینوریتار تو شتیپورا همچنین مقاومت ایران پرچمدار رزیستنس ایرانیانه عادلانه مبان لارت ایده pankartën e respektimit të pavarësisë dhe interesave të përbashkëta me fqinjët e saj dhe botën. Pjesëmarrja e më shumë se 1000 parlamentarëve dhe zyrtarëve të lartë aktual dhe ish zyrtarëve të lartë nga 5 kontinente në samitin treditor të Iranit të lirë në solidaritet me dëshirën e popullit iranian, dëshmon për këtë realitet. Unë ju dërgoj përshëndetjet e mia të sinqerta të gjithë këtyre personave.
hamvatanan aziz. Tajrobeye Të nderuar bashkëdhetar. Çikideje 120 sal mubarezeye mardum Iran baraye azadi. Roja e rezistencës iraniane është një përmbledhje koncize e luftës 120 vjeçare të popullit iranian për liri. Voja e madhe e popullit iranian dhe rezistenca që nga fillimi më 20 qershor 1981 mund të përmbledhet në frazën Asau as sheikët, mullahët. Ky është kuptimi vërtet elbësor dhe i domosdoshëm i lirisë dhe i pavarësisë në veprim. Përvoja jonë 40 vjeçare ka provuar se diktatura fetare nuk çon në reform ose transformim. Rrymat e ashtu quajtë reformiste dhe të moderuara, ose zgjedhjet e rreme janë përdorur si një pretekst për të fshehur kushtet objektive të gatshme për të mbërmbysur regjimin. Dhe tani, refuzimi nga Kameni të ashtu quajtëve reformistë do të thotë se kushtet për përmbyesje nuk mund të mohohen më. Përvoja e rezistencës iraniane gjatë 40 viteve të një lufte të ashpër, të mbytur në gjak kundër regjimit klerikal, na mëson se kur një individ, grup apo parti injoron faktin për arsye të qëllimit ose interesit vetjak, se regjimi i mullave është armiku i kryesor i Iranit dhe iranianëve, gradualisht i ofrohet këtij armiku çnjërzor. Ata më pas sulmojnë në CRI-n dhe mujahedinët e popullit në format të ndryshme deri në pikën që në fund të fundit tregojnë ngjyrën e tyre të vërtet dhe bëjnë thirrje për azgjësimin e PMOI-s. Ata kapen në absolutisht çdo gjë për të provuar në mendjet e tyre se regjimi klerikal është shumë më i mirë se PMOI-ja. Kështu si kurse organet e sigurisë dhe inteligjencës së regjimit, disa pretendojnë, pasi se kanë adoptuar një pozë intelektuale, ose në maskën e kërkimit apo të gazetarisë, se regjimi në pushtet në Iran nuk ka asnjë alternativë. Kjo është mënyra më e mirë për t'i dhënë zemër mullirit të armikut. Ndofta, janë të verbër apo të shurdër e nuk t'i gjojnë e nuk shikojnë. Të nderuar miq, në e përvoja 40 vjeçare në planin ndërkombëtar e rezistencës italiane nuk lë asnjë dyshim se kërcënimi për politikat qeveritare ka qenë gjithmonë vetkënaqësia me këtë regjim. Rreziku i lëshimit të shantazhit të regjimit dhe sakrifikimi i rezistencës dhe të drejtave të njeriut të popullit italian për interesat tregtare dhe politike. Përvoja e 40 vjetëve të luftës së frikshme dëshmonë se regjimi në pushtet nuk do të ndryshoj nëse nuk përmbyset përmes një kryengritjeje. Duke kuptuar këtë nevojë, mujahedinët i hapin rrugën lirisë së popullit iranian përmes përkushtimit më të madh ndaj kauzës dhe duke bërë më shumë sakrifica për të shumëzuar vendimtarësinë e tyre dhe forcuar luftën. Është përmes një kushtimi të tillë. Përmes një kushtimi të tillë që në errësirën e krijuar nga fashizmi fetar, forca përmbysje arrin kompetencën për të përfshirë në luftën për të mbysur regjimin. Dhe së dyti kualifikohet për të ndërtuar një shoqëri të lirë dhe të çliruar. Voja në mëson se duhet të injorojmë ato që predikojnë dëshpërimin për shoqërinë iraniane dhe shoqërinë iraniane. Tajrobe in ast ke
به کسانی که آیه یأس درباره جامعه ایران می‌خوانند با اکسپریانسن امسون چون نوک دوتی سفیدویم کتو جورا نه وند تو سای نیریو دوت شپرسوی në pasionin e revolucionar, në shoqëratën, në shoqërinë e Iranit që ta hedhë regjimin poshtë. Kjo është udhëtimi që na ka lejuar ne që zgjidhja është në këtë rezistencë. Dhe kjo do të ndërtoj urën dhe do të ndihmoj popullin iranian që të fitoj lirinë e tij. Të nderuar miq, të nderuar miq, motra dhe vëllezër. Vendosmëria jonë për të luftuar dhe përmbysur regjimin buron nga besimi ynë në potencialin njerëzor. Ne besojmë që çdo antar i kësaj rezistence, çdo mbështetës i kësaj lëvizjeje, çdo antar i njësive të rezistencës mund të arrijë të pamundurën. Dhe çdo qenie njerëzore që ndihmon këtë lëvizje me një qoftë me një stilolaps apo një monedhë apo një hap është vendimtar. Ne besojmë se varet në duart e popullit ton, dhe në duart tona. Dhe me vullnetin e popullit ton, dhe me vullnetin ton, ëndra e lirisë do të bëhet një realitet politik dhe shoqëror në Iran. Kjo është arsyeja pse nuk mbështetemi në grindjet brenda fashizmit fetar, as në konfliktet e tij me qeveritë perëndimore. Qarar nabude ke in ya an dowlat dar Sikurse ka thënë Masud Rajabi, udhëheqësi i rezistencës iraniane, që nga fillimi nuk ishte kjo apo ajo qeveri në Shtetet e Bashkuara apo Evropë që duhet ta sillte lirinë në një pjatë argjendi. Nëse nuk janë të drejtë për drejta për të thorezit të lidhur me shahën apo mullahut, kundër nesh dhe kombit ton, dhe ata nuk na gjuajnë me gur, kjo është mjaftueshme për ne. Ne i përkulemi çdo personi apo partie, çdo grupi që kërkon të rrëzoj regjimin dhe të vendos lirin në Iran. Nuk kemi qenë kur dhe nuk do t'i japim kur për parësi interesave të grupit tonë mbi ato që mund të çlirojë më shpejt Iranin nga robëria. Nuk është politika jonë që të presim dhe të shikojmë se ç'do të ndodhë. Përkundrazi, ne gjithmonë kemi marrë iniciativa praktike. Për shembull, mbi barazinë gjinore, ne tashmë kemi filluar të zbatojmë atë që duam për shoqërinë e së nesërmes dhe kemi vlerësuar udhëheqjen e grave në radhët e kësaj rezistence. در مورد غیر اتمی شدن ایران از همین امروز për sa i përket një rani pa armë bërthamore, ne tashmë kemi filluar të punojmë me për këtë gjë dhe kemi mbyllur rrugën për regjimin. Për sa i përket pavarësisë, e cila duhet të jetë parimi themelor që qeverisë fatin e vendit tonë, ne tashmë kemi filluar në këtë rrugë duke e zbatuar atë tek vetja jonë. Dhe jemi shumë krenar që fluturojmë me krahët tona dhe mbështetemi vetëm të njerëzit tanë. Mo, hiqko usul dhe arzishhoje khodimun rrugë. Ne nuk kemi sakrifikuar kur parime dhe vlera tona për qëllimin e duhur
politik. Nëse PMO-ia do kishte marrëveshje me Khomeinin, dhe do kishte pranuar kushtetun e velajet e Farik, të gjitha dyer do të ishin të hapura për ta. Por të gjithë pan se kur Khomeini i kërkoi e pyeti Masud Rajavin, një kandidat prezidencial në 1980-ën, që të pranonte kushtetutën e fashizmit fetar, siç kishin bërë edhe kandidatet e tjerë për të kualifikuar, Masudi më një herë njoftoi tërheqjen e tij nga gara prezidenciale. Pra, përveç bojkotimit të referendumit mbi kushtetutën e regjimit klerikal, Mujahedinët njoftuan se ata nuk do të vëronin në zgjedhjet prezidenciale të regjimit. Po, larg brezave të PMO-is që të mbajnë ambicje për pushtet dhe pozicione që të jenë numri një. خلق جهان بداند مسعود رهبر ما جهان بداند مسعود رهبر ماست ما از همون اوایل Ne kemi përdorur termin reaksionar për të përshkruar Khomeini dhe regjimin e tij që nga fillimi dhe nuk jemi zbrapsur kur për këtë. Ne nuk jemi zbrapsur kur për nocionin e lirisë. Ne kemi insistuar në përmbysjen e regjimit për 40 vjet dhe ne do të vazhdojmë fuqishëm dhe do të vazhdojmë të akodasim atë aq fort sa të mundemi në murin e shtypjes në mënyrë që të ai të shkatërrohet dhe Irani të jetë i lirë. و مردممون چه میخواهیم و چطور میخواهیم به اون Por çfarë duam ne dhe çfarë duan njerëzit tanë dhe si mund të shkojmë ne deri atje? Ulleti ynë dhe njerëzve tanë mund të përmbledhet në këto tri fjalë: liri, demokraci dhe barazi. Për sa i përket bashkësisë ndërkombëtare, ne i kërkojmë të njohë luftën e popullit iranian për të përmbysur këtë regjim dhe të njohë këto tre koncepte. Ne duam që Komiteti Bashkia Ndërkombëtare të sjellë para drejtësisë udhëheqësin e Supremit të Mullave Ali Khomeinin, presidentin e tij Ebrahim Raisi, shefin e tij të drejtësisë Golam Huseini Moseni Ejei dhe të tjerë përgjegjës për masakrën e vitit 1988 nën akuzat e kryerjes së krimeve kundër njerëzimit dhe gjenocidit. Ne nxisim Këshillin e Sigurimit të OKB-s të organizoj ndjekjen ndërkombëtare të Mulla Raisit dhe të kërkoj atë dhe ta konsideroj atë përgjegjës për krime lufte kundër njerëzimit dhe të refuzoj praninë e tij në seancën e ardhshme të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Harfe ma ina ast ke regjimi akhundi hiqka. Ne themi se regjimi mullahve nuk do të heqë kur dorë nga projekti i blerjes së armëve bërthamore, eksportimi i terrorizmit, nxitja e luftës në rajon. Andaj, si kërcënimi kryesor për paqen dhe sigurinë, ai duhet i nështrohet sanksioneve ndërkombëtare si pas kapitullit 7 të kartës së Kombeve të Bashkuara. Të nderuar bashkëdhjetarë, data historike e skadimit të diktaturës fetare ka ardhur. Khomeini, armiku i popullit iranian, duhet të largohet.
خامنه ای بود که این خامنه ای بود که هزاران جوان رو در قیام آبان در قیام آبان ما کشت. بله. Ky mulla kriminal u vra mira të rinj gjatë kryengritjes së nëntorit 2019. Ai është ai që urdhëroi rritjen e çmimit të benzinës dhe mbështeti rritjen edhe një pasnjëshme të prodhimeve të tjera bazë. Ust ke bimari e korona ra amdan gustë. Është pikërisht personi që përhap me qëllim virusin e koronës dhe parandalon importin e vaksinave. Khamenei ban përgjegjësinë përfundimtare për vdekjen e më shumë se 320.000 personave të kompanive tona. Kjo smundje një katrasof që ishte parandalueshme në një masë të madhe. Adam e pegiro kontrole korona dhe... Vetëm këtë javë qëndra për kërkimin e virologjista se mungesa e monitorimit dhe kontrolit të koronavirusit në vend, ka filluar të duket se është e qëllimshme. In sepah jarrar Khamenei ist ke amel kushtar 172. Dhe ishte korpusi i pamëshirshëm i gardës revolucionare të Khamenit që vrau 176 pasagjerë në avionin ukrainas të pasagjerëve. Khamenei dhe regjimi i tij bëjnë që miliona iranianë të uriten për të grumbulluar miliarda dollar pasuri përmes fondacionit të tij. Po jetë porsit. Magjar darojë darëmadë që duhet bër pyetja. A nuk është pasuria dhe të ardhurat të vendit shumë më të mëdha se sa nevoja dhe mungesat e shoqërisë? Pas çero milionë nafër. Pse miliona njerëz duhet që të flen me stomakun bosh? Çero hezaron kargër naftë? Pse mira punëtor të naftës dhe petrokimisë nuk kanë paga të mjaftueshme për të paguar nevojët e tyre minimale të jetesës? Pse mjekët dhe infermierët duhet të bëjnë vetvrasje sepse nuk kanë rrogë dhe të drejta? Pse populli iranian po privohet nga nevoja e tyre më bazike për energji, elektrike, ujë dhe ushqim? Ama in Khamenei e... Që? Undua por do tjetë Khamenei e që do të zhduket dhe do të rëzohet. Dar inë gjo در اینجا میخواهم تو نسل شورشگر ایران اوندوا چه زریم تاری پریزین اری ربل دیگه ده وایزا ده دیم تمی نه تجیث ایرانی کور Mos lejoni kur, as një dit, qoftë edhe një orë të vetme, pa e ndjerë zemra juar dhimbjen dhe trishtimin e njerëzve tuaj të varfëruar. Mos kaloni thjesht pra një gruaje me dy fëmijë të vegjël, të kapur pas saj, e cila ka dalë në rrugë për të shitur racionin e saj të vogël të kuponave. As kenar khudsuzi an muallim o mal bakhte. Mos u tregoni indiferent ndaj vet flakërimit të këtij mësuesi apo të atij investitori të mashtruar që nuk mund ta duroj më ose ndaj protestave të fermerëve që janë të lodhur. Mos i njëroni mira fëmijë që kalojnë 12 orë në ditë në mjediset më të ndotura të Teheranit duke kërkuar në koshat e plerave ku shumica e tyre jetojnë dhe flenë. Mas'uliyet nijat va azadi hame është përgjësia juaj, ti ruani dhe ti çlironi ata të gjithë. Duhet të them se zgjidhja dhe në të vërtetë vetëm zgjidhje është përmbysja e regjimit të regjimit kriminal të mullahëve. Ma
برای به دست آوردن آزادی për të arritur lirin ne nuk po vëm past mbi fatin apo po mbajmë shpresat tek një mrekulli që do të thyej magjinë e shtypjes. Fushata për përmbysjen është bërë diçka që në e ndërtuojmë me duart tona. Dhe përmes vuajtjeve, jerë zakonisht të mëdha. Strategia e kësaj rezistence bazohet në natyrën dhe politikën e këtij regjimi. Kjo strategji dairatul ma'arif une e marrë nga enciklopedia e kryengritjes së madhe të nëntorit të 2019-s është përgjigjja ndaj fashizmit fetar i cili do të mbështesë shtypjen e tij deri në momentin e fundit. Ne kemi hartuar rrugën tonë dhe kemi mbledhur parimet tona nga të njëjtat parime që udhëheqin kushtet e shoqërisë. Ne kemi ndriçuar rrugën që shoqëria e shtypur është e etur të ndjek. Po, ushtria e njerëzve të pa numër të uritur dhe të pa punë nuk ka asgjë për të humbur. Dhe kjo do të çojë në ngritjen e ushtrisë së madhe të lirisë. Po, le të ndriçojmë përsëri shtëpinë e herët. Le të mbjellim përsëri lule në mëmëdheun e shkatruar. Le ta çlirojmë përsëri këtë vend të plagosur nga zinxhirët dhe prangat e armikut.